Bashkimi Europian të azgjeroj pranin në Balkanin përëndimor në mënyrë që të ruhet siguria dhe stabiliteti i vendit. Kështu porosit i presidenti Stevo Pendarovski gjatë vizitës e ti zyrtare në shtetin Qek, ku ka realizuar takim me presidentin e Republikës e Qekis, Peter Pavel. Pendarovski është shprehur sajo që mësë shumë t'i vlerësojnë të kështetës të mbështetja e qartë dhe hapur për bisedimet me bëjnë. Me presidentin Pavel jemi pajtuar se stabiliteti dhe siguria Balkanit përëndimor, si dhe zhvillimi rrit demokratik, varen nga perspektiva e saj europiane, që është kak që bashkim e Europian të zgjeroj pranin e saj në rajonin ton, në mënyrë që të ruët kredibiliteti procesit të zgjerimit. Ata kanë folur edhe për raportet bilaterale mes Macedonisë së Veriut dhe Çekis, për çka sipas presidentit Penderovski kanë konstatuar se gjatë 7 vite ka progres të vazhdueshëm të planit ekonomik dhe rritje të shkëmbimit tregtar. Vizita e tij në Çeki do të jetë sot dhe nesër, ndërsa është e paraqartë takohet edhe me kryetarin e Senatit të Parlamentit, Miloš Vistriçil, me kryetarin e Dhomës së deputeteve të Parlamentit, Marketa Pakarova Adamova dhe me kryetarin e Qeverisë Peter Fiala.